Jamie është rikthyer në Instagram për të postuar disa foto të reja që kanë marrë vëmendjen e të gjithëve. Moderatorja ka pozuar me një fustan saten të gjatë, me dy deçara anash dhe duket tepër elegante. Në pozat e postuara, Jamie shfaqet duke ecur teksa varvit fustanin me një dorë dhe duke si një div. Komplimentat kanë qenë të pafundme për një nga moderatoret më të bukurat e ekranit.